Përjetori i katërt i forcës me mandatin e ushtrisë e gjen atë me suksese të mëdha, të cilat, pavarësisht sfidave, rrugtuan me vizion të qartë. Ushtrimi ushtarak me moral të lartë, të arsimuar, të stërvitur, të pajisur dhe të gatshëm për realizimin e misionit të shenjtë në mbrojtje të Ardhëut dhe qytetarëve tanë. Ushtri e ndërtuar, zhvilluar dhe avansuar mbi gjakun, djersën e mundin e eronjve, dëshmorve e martirve të kombit, ndërbreza, ka shkruar ai në Facebook. Edhe kreu i AK-s Ramush Haradinaj, përmes një postimi në Facebook, e uroi ushtrin për përvjetorin dhe tha se ndihet krenar që kishte mundësin të vendoste një gur në themelin e ushtrisë Kosovës.